Albin, mos u lsho pe këtyne hajnav. Mos u lsho pe këtyne hajnav se këta ti e din që këta të këpusin. Hiç mos ta nin, popullin e ki me veti. Veç a diçka mu kujtu diçka për këtë flamurin tonë Lara Lara, thash e njeva njonin Drenicës edhe shumë, shumë, shumë fjalë me vene ka thonë. Tha me pas konë LDK-ja, sikur qysh është Vetëvendosja me 51% në qeveri, me pas konë atë kohë, kur është vendos flamuri, tha, ata kishin qitë flamurin e Dardanijës. Tha, po këta të PDK-s, tha, luft kishin bon se kishin lanë atë flamurin PDK-s. Po tjetra, tha, me pas konë, tha, PDK-ja 51%, e me qitë një flamur të vetin, këta të LDK-s, tha, kur, tha, copa ishin bon, tha, nuk e kishin lanë, me bon, tha, e me qitë flamurin e vetë PDK-ja. Po kur u botën dy partë hajnat bashk, tha, edhe e qetën flamurin, tha, pa as një kundërshtim, flamurin Lara Lara, me sorra, me dranafilla, shka bëdjone, tha, erdh puna deri te flamuri i ri që e kena sot. Tash, ma fjalë me vend që e kum ni prej qatina djalit, edhe në fakt është i Drenicës ai, po është një farë analisti kogja i fort, edhe thash, këqyre, çka ka thonë ai është shumë, shumë, shumë e sakt. Tepër e sakt, se jo pak, po tepër e sakt është çka thejke ai. Se për ndryshe, pa mos me konë hajna dy part, ata s'kishin ra dakord kur me qitat flamur të gubaft. E kishin gjetë një mënyrë tjetër, një flamur, beli pak ma shumë që është dosht mi përngja. Na nërpështim jena konë edhe e kena pas flamurin në rrajke yllin, herë na që të kenë shmajt, herë në djath, po shqiponën e kena pas ato. Thash, na kanë qitë një flamur Lara Lara, që vallaj bila, edhe ma gjupi se pranon na flamur, le shqiptari, po ma gjupi se pranojnë na flamur, se po thojnë shumë i keq. Po nejse, kur bon hajnat bashk, që to sa në vinë, nuk pret të mira prej tyne, veç të këqija, që to dine popull, që sen mirë nuk pret prej tyne, veç ki me prit sen e të këqija, po inshallah Albini nuk ju në shëpe, e nuk i len me hec për para ata, po me shku veç të ra të poshtë ata hajna, deri sa të binë për tokë e krejtë.